Do të ecim atë me të tjera zhvillime. Grabitjet e orëve të fundit duket se kanë rikthyer në sken bandën e policëve, një ndër grupet kriminale më të rrezikshme në Shqipëri. Bëhet fjalë për një tjetër vjedhje me armë në një supermarket në aksin rrugor Laç-Lezhë, mbrëmjen e së premtes. Grabitjet e orëve të fundit duket se kanë rikthyer në sken bandën e policëve, një ndër grupet kriminale më të rrezikshme në Shqipëri. Fjala është për vjedhjen me armë të një supermarketi në aksin rrugor Laç-Lezhë, mbrëmjen e së premtes. 5 persona të veshur me uniforma të policisë grabitën në kohë rekorde rreth 2 milion lekë që ndodheshin armë. Të shpejtë, të organizuar dhe të befasishëm, agresorët policë të maskuar dhe të armatosur kërcënuan punonjësit, rrëmbyen paratë dhe u larguan me shpejtësi duke përfituar edhe nga errësira si dhe moti me shi. As vëritja policisë dhe as postbloqet nuk bën të mundur rënje në gjurmët të grabitësve. Pas marrjes së dëshmive dhe pamjeve të kamerave të sigurisë, policia ka ngritur dyshime se autorët mund të jenë të njëjtët persona që janë shfaqur në disa ngjarjet më të rënda.